Opozite rublave, Rama përmend financimi rus, Darda e ka bishtin prapa, nuk është spak rastësi. Kryeministri Edi Rama gjetë fjallës e ti në përmet, ka përmendur edhe opozitën duke kujtuar financimi rus. Por si çdo dardh që e ka bishtin mbrapa, edhe kjo është një dardh që e ka bishtin mbrapa, tha ndër të tjera Rama. Sikur mos mjafton të inflacioni luftës Putinit, kemi edhe opozitën e rublave. Historia e tyre me rublat është një histori më gjerë se sa ajo që dim, për të cilën tani janë futur në sherë, kush i kishte parat dhe kush e dinte dhe kush nuk e dinte. Por kjo doli në shesh, të gjithë u hodhën që nuk kemi lidhje, ky s'ka lidhje tjerë. Tani po mundohet të thotë kush e ka dhe kush nuk ka lidhje. Por si çdo dardh që ka bishtin prapa, edhe kjo është një dardh që ka bishtin prapa. Nuk është as pak rastësi, që është ajo historia e rezolutës të turpit, me trafikimin organeve që i vën një stamp turpi jo luftëtarëve të UÇK-s, por kombit shqiptar, sepse na identifikojnë ne si njerëz barbar që trafikojmë edhe organe njerëzish kur janë duke luftuar për lirinë e tyre. Nuk është rastësi që delegacioni shqiptar atje unda edhe nga ata që dje ishi në pushtet votuan pro ati turpi. Siç nuk është kjo rastësi, kjo më vonë, siç nuk është rastësi edhe mënyra se si edhe në një situatë si kjo kërkojnë vetëm të hedhin më shumë benzinë në zjarë që e ka ndezur një armik, ka thënë Rama.